I shefi shtabit të forcave të armatosura të Serbisë, Zdravko Ponoš, ka konsideruar se presidenti serb Aleksandar Vučić ka pranuar zbatimin e disa prej zotimeve që rrjedhin nga marrëveshja bazë Bruxelles 27 shkurt dhe ankesë implementimit OHR 18 mars për fshirdraf statutin e Bashkimit Evropian për asociacionin e komunave me shumicë serbe në Kosovë. Kryetari i Partisë Opozitare Qendra Serbisë dhe një ndër zërat e moderuar në Beograd nëpërmjet një postimi në platformën X ka thënë se presidenti serb ka pranuar njërin e dokumentave dhe simboleve shtetërore të Kosovës deri me 15 nëntor, si dhe ka shtuar se prandaj dhe riregjistrimi makinave në Kosovë është duke vazhduar kaq shpejt. Ponoš ndër të tjera ka konstatuar se presidenti serb tani është në pritje që draft statuti i asociacionit të komunave me shumicë serbe të dërgohet për shqyrtim në gjykatën kushtetuese të Kosovës nga kryeministri Albin Kurti, teksa ka akuzuar autoritetet serbe se kanë rënë prej në shtrimit dhe shantazhit të jashtëm. E teksa të rreni kërkimit të madh për formulën e zgjidhjes është duke vijuar me 16 nëntor të takohen në Bruxelles kryenegociatorët e Kosovës dhe Serbisë Besnik Bislimi dhe Petar Petković për të diskutuar hapa drejt zbatimit të marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve, përfshirë themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe.